Gjithmonë dit ishe dashura e futbolistit të zhdukur, nuk ishte aksident, hetoni mafje në futbol. Nuk janë gjetur ende gjurmët e avionit me të cilin u thonë të sulmuesi sapo bler i Cardiff City, Emiliano Sala, i cili mendohet se është rëzuar në det gjatë udhëtimit nga Nanta në Cardiff. Dhe ndërsa avionin kërkimet ishe dashura e futbolistit Argentinas, heth akuzat të rënda në një postim në Twitter, i pabesueshëm fakti që ka ndërprer kërkimet pikërisht në momentin që u gjetën mbetjet e para. Hetoni mafjen e futbollit sepse unë nuk besoj se ishte aksident. Ndërsa në Instagram shkruan fjalë të ndjera për ish partnerin e saj. Nuk arrita heq mendjen nga Tiemi. Jeta mund të ndryshojë në një sekond. Jemi thjesht pluhur në këtë univers. Pse i ndodhin gjëra të tilla një njeriu kaq të mirë dhe tërheqës, me projekte dhe i përkushtuar? Ju lutem, mos hiqni dorë së kërkuari.